Kryetarja e Komisionit Parlamentar të Legjislacionit Albulena Haxhiu tha se rëndësia e ligjit për referendum është e madhe dhe pikrisht për këtë arsye si pasaj duhet të punohet me kujdes në grupin punues. Kosova nuk ka pasur ligj për referendum dhe në këtë kuptim shumë çështje të cilat është dashur që të pyetën qytetarët e Republikës së Kosovës në anë të referendumit, ne nuk e kemi pasur të drejtën që ta bëjmë. Prandaj, në këtë kuptim besoj që projekti për referendum është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Mbështetje këtij ligji i dha edhe deputeti Nismës Socialdemokrate Bilal Sherifi. Me përjashtim të faktit që gjithë përfaqësohet që ligji është i rëndësishëm, kemi dallime, se përkaq kësaj ka të atill që dëshirojnë këtë ligj t'ia si vullnet t'ia mbivendosin ndoshta edhe kushtetues po nëpmojnë. Pra, ne duhet t'ja ta përshasim këtë ligj ashtu si që kemi këtë kushtetut. Pjesë të këtij dëgjimi publik ishin edhe përfaqësues të zyrës së presidentit dhe zyrës së kryeministrit, të cilët e përkrahën këtë ligj. Praktika që është marrë këtu, një praktikë që është jo me një personalizëm, sepse është marrë një praktikë zvicrane nga kushtetuta zvicrane dhe është bartë këtu, pa lexu kushtetutën tonë, sepse ligji bie në ndesh këtë drafti. Ndërsa përparim kryeziu nga grupi për studime juridike dhe politike, kërkoj që të specifikohet në mënyrë të qartë se ky lloj referendumi do të ndalohet për rendin kushtetues të Kosovës dhe territorin e saj. Për pas përjashtimeve të cilat vetë se janë të listuara edhe të rënditura në këtë projekt ligj, konsideroj që duhet pashtu të shohet në mënyrë specifike që projekt ligji nuk guxon të parashë, përfaqësisht ndalon çfarë do lloj referendumi mbi çështje të territorit. Në një dhe në dy po ashtu edhe mbi çfarë do lloj çështje të cilat mund të cenojnë rendin kushtetues të Kosovës. Pjesë e këtij dëgjimi publik ishin edhe deputet dhe përfaqësues të tjerë të institucioneve të cilët po ashtu i dhanë mbështetje kësaj nisme.